Reduktimet të shpeshta dhe të gjata të energjisë elektrike ditëve të fundit shkaktuan reagime ndër qytetar, por në Korporatën Energjetike të Kosovës thonë se nuk është faji i tyre, pohojnë se nuk ka asnjë problem sa i përket prodhimit të energjisë. Neve kemi licencë nga zyra rregullatore të energjisë vetëm për prodhimin e energjisë elektrike. Dhe atje jemi duke bërë. Edhe në ditët e kaluara neve kemi operuar ashtu konform me licencën energjetike. Si pas rregullave të rregullt, neve jemi të obliguar 24 orë përpara ta lajmërojmë prodhimin tonë te operatori tjetër, cili është keci. Aktualisht jemi duke punuar me 3 bloqe, 2 bloqe në Kosovën A dhe 1 bllok në Kosovën U, në Kosovën B, konform bilancës energjetike. Prodhimi aktual është dikon 530 MW. Sa i përket kekut nuk ka kufar problemi. Nga data 15 dhjetor futet në funksion edhe bloku B1 i Kosovës B. Pas asaj date keku do të operon me kapacitetet plota. E në operatorin për distribuim të energjisë, KEC nuk kanë pranuar të flasin për këtë çështje, duke thënë se është çështje e ndjeshme. Lidhur me reduktime të ashpra të energjisë elektrike ditëve të fundit, zyra e regulatorit të energjisë i ka tërhequr bërëtjen operatorit për furnizim e energji KESCO dhe ati për distribuim të energjisë KEC për ndaljen e menjëhershme të reduktimeve të energjisë elektrike. Zyra e regulatorit të energjisë ka kërkuar nga KEC dhe KESCO për mbushjen e obligimeve ligjore për furnizim të rregullt me energji elektrike. Në anën tjetër, vetëm termocentrali Kosova A ka paraqitur të prodhohen mbi 1.850.000 MW në orë energji elektrike gjatë dimrit. Ne kemë pas një pikë dobët dimrit, hapsiran mes njësis A2 dhe njësis A3 ka qenë e hapur, tani ajo është mbyllë, ndikon prej kotës 0 metra deri në kotën 40 metra. Kemi bo edhe nxemje qendrore në për objekte ku kemi para po ngrica ndryshme që më herët kemi po së probleme. Një pjesë e kësaj nxemje u kry vitin e kalum, një pjesë tjetër ka përfundu si vjetë. Jemi të bo edhe puthitin e dyreve në kazantore në pika tjera, kështu që saj përket dimnit ne presim të pregaditur. Saj përket planit energetik, ne besoj që në fund vitit do të taj kalujmë dikun 15-20% mbi planin e para po. Me planin energjetik të aprovuar për Kosovën A, 1.850.000 MW jenë paraqitur me prodhuar. Përgatitje ka bërë dhe ekipi intervenuesi KEKU-t në rast të ndonjë prishjeje në bloqe. Në rastet kur kemi probleme ose prishje më të vogla, gjitha përpjeket i bëjmë me personelin e ndërrimit, mbrenda orarit 8 orë që jemi bashkarisht. Në rastet kur kemi probleme më të theksuara që janë me një komplikueshmëri ose me një përgjegjësi më të madhe, ftohen personeli nga shërbimi i mirëmbajtjes pranë termocentralit, që është rregulluar në mënyrë ligjore dhe na bashkangjiten në zgjidhjen e problemeve të caktuara. Termocentrali Kosova A tashmë ka vënë në funksion edhe bllokun A3, që do të ndikojë në rritjen e prodhimit të energjisë elektrike.